Mirë mbrëma shikues si tanë të dashur, ma dashurit tanë. Po fillojmë pras emisionin tonë që ju kina paralajmëru si çdo natë, do tjetë nga hëna në të premte. Pra emisioni jonë, pak pa thënë natën e mirë. Do t'ju servojmë gjithçka, gjithçka nga laramani të ndryshme, si humor, çdo gjë që na ndodhë gjatë ditës, artikuj ndryshme ndodhi, kjo ndodhi, ajo, kërcitini bombë, jo atje, jo këtu. Unë du mi përshëndes shqiptarët kuda që janë, shqiptarët e Kosovës, Shqipërisë, Maqedonisë, shqiptarët nga Qamëria, Preshevë, Bujanovci, Medvegja, gjithë shqiptarët kuda janë, nuk kanë tjetër veç një nanë. Masi ti veç një tu përshëndet, edhe në nuk mui mendajt pa përshëndet, po i përshëndeti edhe në publikun që jenë të nanë për cilë edhe jenë të nanë ndjek, unë nuk e kom njët mendajt shumë, po dal e vi prap. Besuar të jetën po? Pa, o zamë, veç për të ngaj, ti kur për dëmë për henë, kur për dëmë për delë, me mujtë mi abodhën si Valiria, që është kur dush me hi, kur dush me dalë, si të, o, së po mrihet, më që me dalë, o, po mhijet, më që me hi. Reqe, po vazhdojmë. Pra, për qëllime kemi t'ju arktojmë. Qëllimi jo nërë që, jo, kur t'kryu në krejt punë, bëhet ora 10, mram, jo, ju në kryu krejt mushtri, me këshyrë Netflixin, me këshyrë, jo, jo, s'ka. Unë e frigën matë madhe që e kam e kam që Netflixi ka me naqit në gjëgjë. Na Netflixit kena mi amarë shikur shmërin, një besë pja u japë, nëse zëndodhë që kjo, hajde prejëm një ku është mas holi. Sinqeresht, po jo thamë. Sonte, me neve, ka me pasë mëzafirë shumë special. Po, mësafiri ma special që është, është se është një tem tabu që duhet ishdasht me qenë, po a është asështë mbetet të shihet. Ky mësafir, ju lutëm, fikni dritat, mshefni fmit, mshetjani derën, që të ne qajin edhe ndigjani me vëmendje, së është për një me mësafir special. Ky mësafir joni është seksolog, apo? E, emri ti është Hajrullah Fejza, edhe ajtë do tjetë mësafiri jon i parë në studio. Eftoj me respekt. Mirësejrë dhe i dashër. Mirësejrë dhe i dashër. Mirësejrë dhe i dashër. Urnëni. Si e? Mirë. Si kalove? Mirë. Si pëndirësh në studion e TV Duka Gjinit? Besoj këtë qenë edhe maherët në emisi. Kam qenë maherët, po jo kështu mbromje. Ditën kemi qenë. A ditën, a? Po, natën qenë ka pak ma mirë. A natën është ma mirë, se krejt bim flajnë, e veç në arim qutë, se emisioni është i tilë. A më tregonë si është me qenë seksolog? A po e tha mirë, qësh thuët? Ta është seksolog, është i qëtë. Seksolog, pa i. Pa i, seksolog. Seksolog. Si është me qenë një seksolog në Kosovë? Me po në aspektin profesional është njëjtë, si kur krejt mi e këtirë, po nëse i marim për asyqë rëthona tjera, tabu që i përmenë t'ju edhe faktin që jam i vetëmi këtu, nuk është pashtë njëjtë. Më falë, që po të ndërpresë, jeni i vetëmi ju në këtë... Po, i vetëmi seksolog në Kosovë dhe në rajonë. Do më thonë nuk ka tjetër, nuk keni konkurent, jeni i vetëmi ju. Jo, nuk është punë konkurencë këtu, është mirë me po sa ma shumë është ma mirë. Po dhe? Po momentalisht nuk ka tjerë. Aha. E sa kanë një huri njerëzit për seksologjin, apo qështuva, qështuva, që une... Edhe une nuk... Une jam pak ignorant në këtë lami. Për me thonë sa kanë një huri njerëzit për seksologjin, është shumë termizion. Ajo që ambrengos ma shumë është që komunitetet e mjekësorë ka pak një huri edhe flasin shumë pak. Kur këta kolekte mi flasin pak, hezitojnë, me referu pacient edhe hezitoj me pyt pacient për shëndetin seksual, atëherë prej populatës nuk kemë që ka me prit ma shumë për me diskutu këto qështje. Për dalim prej mjekve tjerë, që kër shkon dikush për shamull të internisti, e referën, thëtë isha të filoni, ishë mjek i mirë. Ata që vinë të unë, zakonisht nuk të regojnë që kanë qenë. Pse? Pse bojë ta? E më shefin? E më shefin. A vinë me na i para gjukim, ose vinë me ato, më s'ti tregoj të këshyri që ka po më thëtë kë, që të këshyri apo më lidhët me ato tjetër? Jo, s'ka me kam ju lidhët, se s'ka tjetër seksolog. Po, me na i doktor tjetër, të na i fushës të na i... Nuk është puna doktorve tjetër, është puna pacientve, e njerëzve. Me thonë, kam qenë të seksologu, kolekte vetë, familje e përqeshin, a je bo për seksologu në? A pas ka ardhë puna që aty, a? A pas ka ardhë puna për që aty me shku të... Ka, ardhë kjo. Fani, se këtë një temë shumë në zetë, dhe qështë të nga po përzi, edhe pse pak më përni nga kështu, pëtut nga të qështë, a do fërë, a po? Mësë të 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 nuk nga jashtë një pëtia, kërë. Unë e vesh flasë. Vesh fullë. Tishtë ta me të pytë, që shojnë njerës si seksolog?
Po, zakonisht normal, nuk ka ndaj. Po normal, nuk ka ndaj fakt kështu. Në të paktën me mua. Me çel çadrën kur të shuhen anaj sa më mbrojt atë diçka. A më nxirr sprejin me moj në dorë. Besoj më vështirë ka gryja jam edhe fëmijët e ka pak më vështirë. Po. Po. Pse? Po aty ne më shumë ju edhe komentojnë edhe flasin ndoshta më lehtë me ta. Për shembull gruas tam i thojnë punë atje kolegët e veta. Çat punon burri, a? Jo, e din çat punon, po çysh po mundesh më lehtë me atë person që fol të njëjtën të ditën ose komente prej më ndryshve. Po më fal që po të ndërtoj, po për çka konsulton njerëzit më shumë ti me juve? Si doktor, jo më shumë ti jo, po te unë vinë dhe konsultohen veç për probleme seksuale. Për rregullime që kanë fushë seksuale, jo për tjera. Ka shumë rregullime. A kanë, a kena na si popull, na si si shqiptarë të Kosovës, a kena çrregullime seksuale, a ka shumë, po, a keni shumë pacienta, a keni shumë punë? Çrregullime ka shumë, pacienta ka normal. Unë besoj që edhe me juve me pas kupe bisedu pak një gjysore, i zbulojmë disa çrregullime ose mangësi që i kinë fushën e seksualitetit. E, a mendon që je pak, që je i vetëm në këtë fushë, a mendon që ish dasht me pas pak ma shumë seksolog edhe me pas jo konkurencë, po... I thashtë e marrë, nuk është punë e konkurencës, për mu është mirë me pas ma shumë. Sa më shumë që flasin për shëndetin seksual, popullata vendisuohet më shumë edhe shkon kërkon ndihmë ose kërkon këshilla për problemet që i kanë. Kështu duke qenë vetëm është problem se mas pari edhe thash edhe komiteti mjekësor heziton me i thonë dikujt shko te seksologu. Aha, pse e marr pak si me rezerva e marr jo, me shku jo, pa, se na më fal doktor më fal që po të ndërpres se na edhe te psikologu e kemi pak me bëmi thon dikujt pse s'po shkon te një psikolog me një herë të kshyr dhe me pse a den çka po don me më thon mos jo më nis mu a psikologu gjithmonë është edhe një barcelet shumë e mirë se po ndërpres është edhe një barcelet shumë e mirë për psikolog që thon gjithkush ka nevojë për psikolog e psikologu ka nevojë për dy psikologë. Me siguri. Po, më fal me ta bën një pyetje. Seksologu s'ka nevojë për dy seksolog si zgjidhje. Është kjo që e mirë. A ndodh ndaj ditë mos më fol hiç për seks? Po ndaj për fushën që ti vesh më ndodh ndaj ditë është kur jam veç vetë, s'ka më dikon ofër. Kur i vet. Po. Unë i ca e vin der ko prap. Do ku valire, do ku. Doktor, sa kemi një huri në jetë si popull për edukimin seksual? Sa jemi të vetëdijshëm për këtë proces, ta quaj? Me e marrë një vlerësim për gjithë shumë si popull që po pyetni, kem një uri zero. Do me thonë, zero. Jemi kërkon heq? Po, një uri, konsiderohen një uri që fitohen baza shkencora, se që i thëtë dikush, jo ato që ne i marrën duke lezua se duke shfletu internet. Në shkolla nuk mësohet, nuk folet në to. Po. Në shkolla ose flitet shumë pak, ose fare pak. Kena, do të dalim edhe të ajo pyetje pa tjetër. Edhe nëse flitet prej njerëzve që janë jo kompetent, edhe shoqëria është, mu më thojnë shpesh, është seksi është tim tabu. Seksi është... A i shdo është edhe me qinë? Seksi nuk është tim tabu. Seksi e seksologjia është tim tabu aty ku duhet me u folë. Ku duhet me u folë, doktor, si pas juve? Në shkolla, në fakultete, në forumet ndryshme, ku duhet me folë në baza shkencore, me të regu qëka është seksologjia, cilat e në problemet e fushës seksuale, por nuk është tabu në shoqëri. Besoj ju edhe krejtë shokë të juve, në neja të juve atje, të në kuën, flisni ose për përvoja seksuale, ose për risit fushën e seksualitetit, por nuk është tabu. Më falë, a duhet me qenë kjo pak si intime, kur flasim për një gjatë tilë, për seksin, a duhet me qenë pak si intimitet, apo duhet me qenë tjështë, si kur gjdo tem tjetër? Para se marë të isha në një kafeteria aty edhe ata kamarera duke më njoftë, fillun me përqesh njën e tjetërin, këj bon kështu, këj aj kështu, dhe na gjithandej flitet për seksin. Gjithandej flitet, nuk mojët pësheft kjo punë. Për kundra zi, janë djemët, janë burrat, ata që flasin me mburje kër janë bashkë. Flasin edhe duke hiperbolizu gjonat, edhe pa që jenë heqë, mundohen me e tregu vetën shumë ma të aftë në fushën seksuale se sa që janë. Me i marë të vajzat e të gratë është pak ma ndryshë, ato besedojnë pak ma më shef që po thonë ju. Po dhe po pak ma intimit. Po të regojnë pak ma pak për historit të tyre seksuale. Edhe ato ka ne që mund djemë. A e më shefin, a e më bullojnë, apo nështë asë kam pasis. Ju siguraj që historit seksuale i kanë të njëtët edhe djemët edhe vajzat. Po ato i flasin pak ma pak vajzat. Nuk i bojnë publike asë me miket e veta, asë me shoqërin, për dalin për djemëve dhe burrave që krekosen, burren, edhe për gjona që si kanë,
po flasin më shumë, flasin më hapur. Doktor, me të pyet kështu, përveç atyre që ju njohin, që ju kanë shokë, e din profesionin juaj, qysh reagojnë ata që nuk e din profesionin tënë, kur e marrin vesh që jeni doktori profesionit të një profesionit të tjilë? Qysh është reagimi tynë mas pari, tani komentet e tynë me juve? Reagimet janë nga më të ndryshmet, për shumë kem pas raste kur të kush më prezentën, thotë kjo është seksologu dhe dalën më qyre, seksologu. Seksolog ku në Kosovë, hajde dhe. Së fundëmi, ata që më kam po në për media, pak që e kanë botë për dishmëri këtë fjallin e seksologët dhe seksualitetit, e marim pak më ndryshe, po si të qoftë, se cili për ty në po thëmë, ose e ka një njare që ka me të regu, ose ka me full për dikën, po rol, ndodhë shumë rol, që dikush me uull, ose me sharu në e pytje, që dhe mos në prezencë dikuj tjetër. Se na kur jem prezencë dikuj tjetër, jem të mirë seksualisht, dim gjithë shka. Kur jem vetëm, atë mundet me uqele, me hapë në e problem. Po është interesant në pranit shokëve tjerë, askusht nuk thëtë që unë s'moj, unë s'di, apo s'kam bokur. Po, a keni me shokë kur dilni, a keni deformim profesional që zakonisht kur dilni me shokë, me qelë temën e profesionit tuaj, me folë për këtë temë? Nuk e kësha qëjtë deformim profesional, po unë po flasë. Flasë, e bëjmë me dijen në gjdo mes që unë jem seksologë dhe mundohem aty ku jem, ose me boni atmosferë pak ma gazmurë, ose me donë aty këtu në e këshilë që ata që janë ofërmeje me përfitu di që ka preja sajë, që janë duke najtë tavolinë me seksologën. E doktor, cilat janë problemet seksuale që dominojnë të këshoqëria jonë? Më varet, problemet seksuale më varet kër lasim të shoqëria, shoqëria ndohet në dy grupet mëdhaja, në dy seksi, seksin femër edhe seksin mashkull, pashtaj problemet ndohet edhe në basë të moshës që kanë. Moshat e reja kanë problemet tjera seksuale, moshat e shtyra kanë problemet pak ma të ndryshme, po me marë si shkurt, kreqëtresa e populatës kanë probleme, kanë qërregullime të lojlojshme. Doktor, cilat janë qërregullimet mas të shpeshta? Po, ju thash, më varet prej seksit edhe më varet prej moshes. Nëse i marim, për shambull, mas i po kiqef me diskutu cilat janë mas shpeshta, po i marim të djemë të ri, për shambull. Të djemë të ri janë do probleme që dominojnë, edhe për cilat ata vinë mas shpesh me do konsultu, është problemi i të regullimit ereksionit me bazë psikike, ju ndodhë që njëherë për njëherë sytë caktume, me pas një dështim, ose mësë me pas një ereksion sa duhet, edhe pasaj ju ka lënë një problem psikik dhe kam problem me performu mirë. Edhe këta vinë shpesh me u konsultuat, duhet terapi kogja gjatë, terapi psikoseksuale, për me mujtë me i rikthy, me javë rikthy besimin që e kanë humpë, pasaj një kategori tjetër e trive po flasë prapion, që regullimet që kanë bojnë me ejakulimin e parakoshum, është pasoj e fillimit të hershëm ose fillimit jetës seksuale në fazat e tynë të hershme, ose për qërregullimet të ndryshme që mundë me kënë nga njerë edhe të natyres fizike ose organike, qërregullimet të ndryshme të anëve gjaukët, ose qërregullimet hormonale ose të fushave të ndryshme, po të rriti kanë këto probleme. Djetërit pasaj kanë probleme tjera. Pikresht, këto deshta me dalë, doktor. Hina, një pytje shumë po më interesan. A ka një hëri ma shumë gratë apo burat për shëndetin seksual? Se nështë atë ndërprejo, apo akësi e në mision, po një prigën qaj apie, se po du me ditë ma si burat vesh po krenohen me atë punë, të di ma, të mani me ndim profesionale. Ato dhe bajta që krenohen me atë. Të onë zakorisht vinë ata që kam probleme. Ata që ka një hëri nuk vinë. Do me thonë burat vinë ma shumë, a? Jo, për kondra ze, jenë gratë ato që vinë ma shumë, po jo, ndashtë atë përshkat problemeve tyne. Ankojnë për burat. Ato vinë, po për me nëzjet problemet e partnerve tyne. Së për thëmë bura, po të partnerve tyne seksual, sepse meshkojt, si dhe më djemët e ri, e kanë bezdimin shku. Se ata në atë mendin e tyre dinë gjithë shka dhe mundin gjithë shka. Po kur flasë me partneret e tyne, e më tregojnë, ata i shosë qëfar të meta shkanë, ose cilat janë ato fushat që ata dështojnë, zakonisht, në marrëdhënë e tyne seksuale. Po e kanë të shtirë me i full. Se që partneret, kur vinë, flasin ma lërshëm, dinë qka duhet me pytë, edhe janë koreshtare, me mësu se si me ndimu. Për shka në ku onë ma shumë gratë? Vespar të rete. Pytjet i ki shumë me specë, i ki djekë, na i ki pytjet. Oshë për qyti, gratë vinë në ku onë ma shumë për performancën e partnerve tyne. Sa sa për problemet veta. Si dhe mos për performancën e
djem vetri. U vjen keq me thonë, po nëse i marim se pyti ma herët cila, cili seks, unë nuk i thonë gjinion, thonë seksi. Seksi moshullë, seksi femër, vajzat e reja, ka një uri ma shumë, e din që ka dojnë, dhe e din që ka sen duke marë. Edhe vim në kërku, që ka me bo, që me marë ato që ka dojnë. Me bom, ju njëve, me shkujve. Doktor... Du full, diçka, po të kalëzëj, probleme keni me pas. Unë e mora përgjigje super profesionale, kështë që ta shëtutje, e di unë e qa flasë. Po shkëj, veç pak, kom punë dhe këthej napra. Të regoj për derit ati që. Doktor, val, këta mashkujt prej tris, prej moshës rinore, kur fillojnë me urit, nuk ju intereson marrëdhënia seksuale, që duhet më zhvillu, që duhet më u bëgë gjitha ajo shfaqe ta quaj, kuptim, veç e bojnë qërto, apo që the vinë vajzat edhe në kohën për shkak performancës seksuale të mashkujve, nuk din, nuk dojnë me mësu, a ku është problemi? Është problemi i seksit mashkuj, problemi i jemve tri që kanë vetbesim të teprum. Aha. Nga njerë, herat qjera ata që kanë të lashë, jenë djemë zakonisht që kanë po shumë porno. Kanë po, që kanë shiku? Kanë shiku porno, kanë shfrytzu pornografi shumë, edhe... A është me problemi marë që dështë? Është shumë problem. është problem? Po, pornografia është film. është diçka që bëhet për qëllime komerciale. Dhe nëse pritshmërit bazohen ato që kanë po në porno, me performansin e jetën reale është një zhgëndim total i madhë. A po, a? Po, edhe ata që kanë po shumë porno, zakonisht binë, ose në situata që kur dojnë me performue, duke u bazu në ato që kanë po në porno, e shohen që s'ka të bëj ajo që kanë po me jetën reale, dhe ose shkenien, ose dështojnë në performance para partnerëve kërë janë. Edhe janë kategoria tjetër mos me haru që janë futë në një marrëdhënie, ose kanë kriju një lidhje, kanë fillu një jetë seksuale, pa asë një format para proke. Edhe këta e kanë shumë problem. Nuk i din gjonat bazike, organet seksuale, asë të moshkëve, asë të vajzave, nuk i njohin si duhet. Dhe fakti që nuk i njohin organet seksuale, nuk din asë me shfrytzu. Më falë, doktor, që për ndërpes, qka nuk njohin? Për shumë, kër i pysh shpesh për vulven. Për vulven. Vulva është një term për organet e jashtme seksuale. Që janë disa organet jashtme seksuale. Dhe unë e kom një fotografit madha të në ordinancë, kër i mi pysa, keni po këto, keni po këto, me keqarë dhe thëmë që shumica hezitojnë nëse nuk e kanë qartë që ka përmbojnë vullo, ose cilat që në pjesë të sojna, për mësë me thëmë ma shumë, është që është tje, për shambull është klitorisi, është një organ seksual që shëbën veç për knasi, dhe për fatë keshë ka shumë djemë që nuk e din as pëse është, as ku është. E doktor, sa thatë që e keni një fotografi në zyrën tuaj, qësh reagojnë njerëzit kur e shohin qatë fotografi? Po, disa reagojnë me koreshtje, disa tjerë e shohin, edhe kur tash, edhe vajzat kur i thome identifiku pjesët e tyne që i kanë nevullë, disa kanë probleme identifikue, po me një ndihmes të vogël, pas ta e marrin atë informatën që ka duhet me marrë, se është problem me udhëzu dikën për diçka kur nuk e nje anatominë, kur nuk e din kush qka është, nuk e din cili organ për çka shërbenë. E pikrisht për këto, a nalën, a analizojnë, a e këqyrin, edhe kure analizojnë, a fillojnë, a ju vjen kureshtja me pyjtë qka kjo qka, apo hezitojnë, apo a ju ndihmoni ju, mja unëzirë fjallët, se zakonisht, që thojmë fjallët e popullit, mja unëzirë fjallët me dana, a hezitojnë me pyjtë? Unë zakonisht s'kom problema, shtu mja unëzirë fjallët me dana, se atmosferën e kom t'il, edhe i liroj pacientit kur vinë, i liroj që më është prej lirëshëm, me e thonë ato që ka nevoj me e thonë, dhe me një anamnez gjithë përfshirë se duke pytë për jetën e tynë seksuale prej filimit dhe aty, për përgatitjën shkollore që e kam posë, dhe mësë me thonë gjysë me po 50-60% momentin që i flasë fjallët e para, dhe dikone e di që farë një hori shkanë. Edhe në basë të asaj, pasaj orientohëm a me dhoni informata bazike, apo pak më të avancume. A me fillu prej beginner? E mirë, doktor, me të pytë kështo drejt për drejt tash, sa herë duhet me pas marrëdhënie seksuale? Përsa, a sa herë në ditë, a sa herë në javë, në muja, që shkanë, aftë me të shkru me, në qëfar orari, qëfar kohë e qyrë? Marrëdhënie seksuale duhet me pas aqë sa ka nevoj njerëzit. Dikush ka nevoj me po 4-5 herë mërënda natës. Ka nevoj edhe mundet. Dikush tjetër mi aftohet me një marrëdhënie seksuale mërënda ditës. Dikush tjetër mi aftohet me një marrëdhënie mërënda javës. Ka tjerë persona ose qifte që mi aftohet me një marrëdhënie në muaj.
disa tjerë në 3-4 muaj. Është në 3-4 muaj? Po, është shumë e veçantë për se cilin person, dhe pasaj kur dy persona bojnë bashkë e bojnë një qift, edhe se cilin qift e zgjedh atë shpeshtësinë e marrëdhënieve seksuale si pas nevojave edhe mundësive që i kanë. Po, është e palogjikshme dhe shkenca nuk njeh në shpeshtësi që me thonë kaq është numri i marrëdhënieve seksuale që duhet me konsumue një person ose një qift. Po, doktor, thatë që dikush ka nevoj pak ma shumë, dikush nevoj, ka nevoj pak ma pak, ma pak, dikush e bën ma shpesh, dikush e bën ma rall, dikush që e zgjatë, e zgjatë shumë. A, po, nëse dikush e bën shpesh, a mundet me ardhë deri te ndaj problem fizik, psiqik, apo diçka nëse dikush e te pranë me marrëdhënie seksuale, për shembull? Marrëdhënie seksuale janë dy, janë marrëdhënie seksuale solo, ose me vetë vetën dhe me të partnerizume, me partnerën. Zakonisht këto me partnerin nuk të pruhen, sepse nëse njoni nga partneret heziton ose mjaftohet me një numër të caktuar marrëdhënie seksuale, normal që a tjetri s'ka me kanë me përformuar dhe e përfundojnë të dy të bashkë. Po derisa janë dy partner që konsumojnë marrëdhënie seksuale në frekvencë ose në shpeshtësi të caktuar, me pëlqim të dy palëve nuk është të tepërt. Mirë, doktor, se po më duhet lodha pak me pyetje, po a është marrëdhënie seksuale, pra seksi, a është vetëm kënaqësi, apo është diçka që duhet më bë? Shëndetit seksual, si koncept, ma gjonë, është e drejt elementare e çdo njeriu. Dhe për grupin e drejtave të njeriut. Pastaj, në shëndetin seksual, na kur flasin për seksologji dhe shëndetin seksual, marrëdhënia seksuale është vetëm një prej koncepteve tjera. Aty ka plot çështje që në ngërthejnë veti. Nëse ndalemi te marrëdhënia seksuale, njerëzit bojnë atë sa kanë nevojë për kënaqësi, nga njëherë bojnë marrëdhënie seksuale për me uni, janë disa arsye pse njerëzit bojnë seks. Dikon në shkenca e një, dikon rreth 274-5 arsye pse ne angazhohemi në marrëdhënie seksuale. Atë shumë janë arsyet, po ndohen në 4 grupe të mëdha. Disa bojnë për kënaqësi, disa bojnë për me undije që i përkasin dikuj. Disa tjerë bojnë marrëdhënie seksuale për me mbajtë një lidhje dhe disa tjerë bojnë marrëdhënie seksuale për riprodhim ose për shumim. Po këtu janë 4 grupet e mëdha, mbrana këtyre grupeve janë më shumë se 270 arsye pse njerëzit bojnë seks. Doktor, çka e bën të pëlqyeshme apo jo një marrëdhënie seksuale nga partnerët? Marrëdhënia seksuale e pëlqyeshme është ajo marrëdhënie që bëhet me pëlqim nga të dy partnerët, kur të dy partnerët marrin ato çka e kërkojnë në një marrëdhënie seksuale dhe kur të dy partnerët përfundojnë me një stad ose përfundojnë fazën e tretë që quhet orgazm, ose është kulmi i kënaqësisë gjatë një marrëdhënie seksuale. Nëse partnerët i kalojnë gjitha fazat bashkë, ajo marrëdhënie seksuale llogaritet si e kënaqshme dhe e mjaftueshme për të dy partnerët. Doktora, ndihmon seksi për shembull për me të i kaluar ai problem shëndetësor ose psiqik, a ndihmon ajo në atë fushë, në atë lëndë? Jo që ndihmon, po është e domosdoshme. Është e domosdoshme. Marrëdhënia seksuale që është e kënaqshme, që përfundon me një orgazm, në të cilin lirohen hormonet kënaqësisë dhe lirohen substanca që e rrisin disponimin, që e zbutin depresionin, që e zbutin ankthin, që e zbutin paqëndrimin. Këto janë këto përfitime që i marrin dy partnerët që angazhohen marrëdhënie seksuale. Varësisht prej kohës kur bojnë seks, për shembull ata që e preferojnë marrëdhënien seksuale pak para gjumi, futen në një gjumë pak më të mirë me tanë ato hormonet kënaqësisë, i lën brengat, nga njëherë ka raste kur gjatë ditës partnerët kanë zënka mes veti, kanë probleme, një marrëdhënie seksuale është si një kupull që i mbulon krejt ato probleme, i eliminojnë, e bëjnë një marrëdhënie seksuale të mirë edhe binë në gjumë të shëndetshëm. Çifte të tjera që preferojnë marrëdhënie seksuale në mëngjes, për shembull, nëse angazhohen në marrëdhënie seksuale të kënaqshme në mëngjes, realizojnë një marrëdhënie seksuale e nisin ditën me shumë gëzim, me shumë hormone të kënaqësisë mbrana, me një gjendje shpirtënore, fizike dhe psiqike të mirë dhe kanë shumë më të lehtë me i përballu problemet që ju lindin gjatë ditës pastaj. E doktor, më pyet kështu nga përvoja juaj që e keni bërë në këtë lami. A kanë shqiptarët, a janë të interesuar shumë për medikamentet, substancat këto që i hormonet që i zgjasin, që i ngjallin, që a janë të interesuar për këto medikamente shqiptarët? Ju tash e përzit si term, jo që janë të interesuar. Po në Kosovë, po flasë me kompetencë, është duke u keshë përdur më të modhe shfridzimi ose përdurimi i bornave që bojnë pjesë në grupin e inhibitorve të fosfodihrazës 5,
që në popullat njën si Viagra dhe Cialisi, ka shpërdorën më të madhe dhe ka shpërdorën pikrish nga trit, të cilët s'kanë nevojë fare, ose nuk përfitojnë asgjë nga ato, pastaj i ka shpërdorën edhe personat e moshës shtym, duke mos pas mundësinë me folë me mjekun e tyne, me profesionistin, me farmacistin, për mënyrën se si duhet me u marë, kur me u marë, çfarë është mekanizmi i veprimit, si veprojnë ato, dhe rrjedhimisht dalin që shpesh herë mundet me rezultue dhe me pasojat këqia, sigur se çdo bari tjetër. Na para 4-5, një javë do 10 ditë, për fat keq, ka ndru jetë profesori i respektum, doktor Ferit Morati, një ekspert me prejadhe shqiptare nga Gostivari, që njëhet si zbulus i Viagrës ose i barnave që e kanë përmisu ose e kanë eliminu e problemin e reakcionit seksuale. Dhe ai për këtë zbulim e ka marrë çmimin Nobel. Por, si kur çdo bari, po thëmë, edhe këto barna, nëse përdorin mirë, janë të mira, janë sigurta. Po, ajo pyetja që e bëhet ju, a përdorin, jo që përdorin, po të na keq përdorin. E, për kërështë të djeshta me dalë, doktor, a ka një huri shoqëria jonë rrëth medikamenteve, sa duhen mu përdorë, sa s'duhen mu përdorë, qysh përdorën, cila mosh i përdorë, cila mosh nuk guxon mi përdorë, cila mosh guxon mi përdorë, a ka mosh të caktume? Barnat, si kur çdo bari tjetër, duhet me pas qartë, barnat përdorën si pas ozimit mjekut. Kur popit një ka një huri shoqëria, mëjmë ju thonë lirisht që nuk ka një huri farmacist. Aha. Mu më rastis me shku më banatore se pacientë e mi shumica hezitojnë me shku me blibonat. Edhe kom takojnë qytet, gëzohen, ose më thëjmë për të pogulli me piju një kafe, veç me himi më banatore me i marë një kuti bare i për ta se e kanë turp, e kanë bezdi me himi më marë të bona. Edhe, se, për ju, a është e turp shma ja, me himi me himi lip, qysh lipë të, qysh i kanë po, kamrat ato, qysh do të mu drejtu farmacistit, mas pare, më falë doktor që për ndërprej, a do të me qenë kjo me recept të mjekot, a mund me përdor kush do? Aty dhe ishta me thonë, e udhës kështë e qenë që a i me himi banatore me një recept mjekot. Po. Po kjo nuk do. Do të shumë rralë me himi me recept, po hinë edhe kërkojnë me gjeste të ndryshme, me gestikulacione që ata merën vesh me zveti klientin, me farmacistin. Disa nga ta, në kom rrasti, kom thët me ku me diqka me mjapë, nuk hi me kërku Viagra në banatore. Edhe tash, mu më dohë rastis kur hi, ajo që tash më herë, so ka një hori. Farmacistat, lypë për shambull Viagra, a mjapë Cialisin, është një barit, i grupit njëjtë. Po kur i thëmë, nuk lypa këte, lypa këtë tjetërin, është e njëjtë, më thët. Edhe tash, më dohë me jasë pjegu farmacistit, pëse nuk është e njëjtë. Çka dallon njëri prej tjetrit, para mendoj nëse dikush që s'ka këto informata dhe hin me kërku një barin banatore dhe mundem me marr me mend se çka ndodh ose çfarë kesh përdorimi bëhet, kesh udhëzim. Më thon më mirë për shkak të mos patjes një hurive lidhur me mekanizmin e veprimit të këtyn e bona. Doktor, a është kjo legale, a është ilegale, a është bari që vetëm doktori ta shkruan që mund është me marrë apo mundet me marrë gjithkohë, që ato këto bon, me ditë. Këto bona bin pjesë në grupin e bonave që duhet me u marrë me udhëzim të mjekut. Pikërisht. Tash po pyet, është legale. Çdo bari ose çdo farmacist që e shet një bari të tillë pa udhëzim të mjekut bën shkelje. A sankcionohet kjo shkelje, a nuk sankcionohet, është punë e inspektoratit farmaceutik. Pastaj, po këto bona pra japin vetëm me udhëzim të mjekut. A ndodh kjo në realitet? Nuk ndodh. Ka bona që shqitën banatore pa ozim, ajo që është me keqja, edhe që apodu me dhonë një mesaj këtë emision e juftë natës, që ka mjetët tjera në cilat ka substanca aktive të ty në barnave, të kamufluara si qokoladat të ndryshme, si mjalta, ose si preparate tjera, që për fat keq të nën Kosovë, i gjenë ose i blenë edhe në pompat benzines, për mësë me thonë banatore. Edhe në pompa benzines. Në pompa benzines ka lojët të ndryshme të mjaltave, të qokoladave, që në përmbom e ty në kanë ose Cialis ose Viagër. Për kove të fundit, inspektorati ose policia nuk e di kush pat një kontrol ditëve të fundit, këso barna ose këso qokolada, se këta i thëjnë qokolada ose mjalt, edhe thëjnë me krenari, unë në përdori barna, unë e marë mjalt. Se është bio. Aja mjalta, ju e denis, mjalt në kemi konsumu të njetën, me pasjen mjalta që vepron veç si mjalt, në aspektin e sërgullimeve të ekcionit, kishtë e këmë kushtu 1.000 euro në kilogram. Po, këta, kjo mjallë që shqitit këtu, ka në përbombjet vete, një për këty në bonave, për ndryshe, nuk ka logike dhe nuk funksionan. Dhe këto bona shqitim për mësme thonë gjdo kun, edhe në ato shqitoret ku shqitin
gjona apo elemente apo diçka më thon libra fetar. Edhe aty kom has e kom poksa çokolada që ose mjalta që i shesin ata persona që munduhen me shitë gjesante që janë relikte ose pjesë të ndryshme religjionës. Na erdhi Valeria. Po më duru, po u kishin tim të shkjo mjaltë në bone pak më rak, se bashkëshurët jam e ka blini mjaltë, nuk vedi ashtë e sigurët. Plus ma epi një çokoladë në formë zemrës. A jam e sigurët me qitë mjaltë në qaj? A bën në përdorë. Më në të shem tash, a qysh doket aja mjaltë, a doket ma specifika? Po pëse se fotografojshe që me pas fotografinë me pizë doktorin? Po se dita honë që bashkë edhe me mjaltë. E në fabi e farë duke si mjolt. Pas ka mashtru. Po, pas ka hangër porën. Para dhe vitesh, Kroacia e ka bo një olimtim, për shta përflas me kompetencë. Kroacia i ka marrë atë mjolta, i ka analizu dhe ka konstatu që në përbomje tyne ka, ose cialis, ose vjogër. Pra ndaj po thëm, edhe logika e profesionistit më bon me qenë shumë i sigurët që mjolta, ajo që po thënë jo 5 mg është, nëse ka blej 5 mg... Jo, e ka blej... Jo, e pas ka blej 1 kilë. Në shta dhe ka bo para, së ti, së po më kanë zënë. A, e pas ka blej për temat gota. Bile tha, pitiri do shoqe për qaj, ka më melë me mjolte, së dinë, ma pështjeli pak. Dhe me thënë, por e du të më shkurë gjenë dherin shpe. Për me bo qartë, këto bona nuk ndikojnë të vajzat dhe gratë. Ska nga si dhe indikimi, të që mu së friksoj, nësi ka morë për vete, veç për vete, që përfitoni dhe ju. Dhe me thona e ka rëpsisht ndalume me përdojnë bjallë. Më falë, doktor, me pytë, kylloj i barit, a është kësi bimor që maron me lojët luleve, mjaltave, kështu kësi gjanave, apo janë laborator që si hapa tjerë, barna tjerë? E ki fjallë tash për barna për mjalta? Po, se di, une nuk se di se kom profilat një urët, cila të qoftë, ose e, a janë dy loja ato? Nëse ki fjallën për barna, që e përbojnë se pësonë sanë aktive të vjagrës socializit, janë barna që importohen mënyrë të regullt, i nështrohen kontrolit në agencijën të barna, e ka një banderol në kutinë të june, dhe këto barna janë barnat legale të cilat i përshkun mjeku dhe meren si pas mëzimit mjekut, normal. Ajo, tjetra që përlasin për mjalta dhe për qokolada, janë mjalt që në përbomjen e vetë ka substanca aktive, po të padeklarume. Nëse lexojmë për mbajtjen e asoj mjalte, asko nuk shkruan që ka substanca aktive të grupit vjagrës socialisit. Shkruan të përbomje krejt tjera, për fatkeq të na ato si kontrolon askush dhe shqiten si tila dhe kanë efekte të njëjta me vjagrën dhe socialisin. A kanë edhe efekte ansore? Po tash, unët me pas, unë e kom po një video si prodhohen ato, është një mikseri madhë atje, ku përzijet e mjolta nëse bashkë përdoni me dit, edhe një person tjetër e merë substancën aktive në fund plurit, edhe e gjunë atje për mjolta, a i mikseri e përzijet atje, dhe pastaj dikuj mundët me në qilu 100 mg, dikuj 5, dikuj 10, dikuj 20, kështu që i kësha apelu të shikus të jo, që ata që ka nevoj me i marë të borna, o shumë ma mirë me shku të mjeku, mjeku ja përshkrun gramët, e sakt, sa ka nevoj me i marë, a 5, a 10, a 100, e jo përshku me marë mjolta ose qokolada, kur as na, as ata, as kush nuk e din, sa mundet me qenë aja përbomja substancës aktive që ka përzija i përzirës i atjo mikseri në vendin ku ata i prodhojnë. Doktor, cila ka qenë pytja apo kërkesa ma e pakoptimt që ta kanë parashtru pacientat? Fakti që dikush vjen të onë në ordinonës, une asë njën nuk i logaris pytjet pakoptimta. Do me dojnë, gjithka është normal? Gjithka është normale, është normale edhe nësë me pas një ori. Po, shpesheri thëmë, mos hezitoni me pyjtë, është normal se unë e di që askush familjes që ka folë për shëndetin seksual, asë shkolla asë kanë mësu, për fatkeq asë në televizionë, asë në radio nuk dëgjojnë legjëratat fushës shëndetin seksual, pra ndaj thëmë, mos hezitoni pyjtë një gjona më bazike, ajo që thash maheret prej njohjes organeve seksuale e derit e funksionimi t'yne. Së që nuk mdojnë asë një pytje, mu nuk mdojnë këtë palidje. Më i me tamo një pytje bazike, a? A e të projnë shqiptartë në seks? Masë dhe shemi të pytje bazike. Po e dhe në doktori nuk shqelon atë. Ja, ta shë po më interesantë në me ditë.
Te unë ordinonës vinë ata zakonisht që kanë probleme me seks. Ata që e te projë nuk vinë të unë, që janë mirë. Dhe me thonë janë mirë ata. Unë e pëjike se besforti o skuq, pak besfor del qëtu. Del vlo. A pëjndrojnë a vendet? Po pëjndrojnë a vendet. Pak, përshë që besforti e... Nuk është bashkë në gjallin matë mirë të mëndshme. Besfar të relaxo, vlo. Po. Ndi u qëllë. Falim ndirët që më komodove shumë bukër. Falim ndirët. Ndi u komod. E kemi një loj, dhe më thonë me pytje. Pytje të lejmë për të dytë. Përgjigje du t'jen nga eksperienca personale. A e një gati? A e një gati? Se? Mu më duhet me bo një diskresion këtu. Tu ke qenë mjek, tu ke qenë profesionist, e kem, jo të ndalume, po nuk është etike me full eksperiencat tona personale të natyrave të ndryshme me klient, këtë rast edhe me dëgjus. Jo, nuk kam bëjmë klient, jo, ta më punë me klient. Edhe me dëgjus. Qka din shqiptart me bo mas mire? E ki fjallin për... Për qka do? Qka din me bo mas mire shqiptart? Mendoj që shqiptart din plët gjona me bo mirë. Shumë... Cilat e në disa për e tyne që me ndonë që i bojnë mas mire? Bo, sportin e mundjes për shangu dhe kemë. Edho në ta e këshatën, edho në mendoj që... Se po me ndonë të njejtë? Po me ndoj se me gjodo ja kina kalu krejt botës. Jë dhe ne shumë me doktorin. Ka qenë... A është ashtë të doktore, kina kalu krejt botës me gjodo? Mundje, gjodo... Toni ku ka në ka po krenar krejt botën? E qka nuk di me bona shqiptartë? Tash, kjo është pytje për mëma. Shumë me thonë me kompetencë në shqiptart, jo nuk dim, po dim pak me bo seks. Besfart, dhe njejt avlinë edhe për ty. Ne bojim, unë e bojim njërë. Pekrisht, ta që lafdojnë, nuk qëndrën, ha? Kjo përgjizje, e forësat atë temën që thëmë shqiptart, bës pëllas shqiptart, po popën që jetojnë në këto rajone, këto përgjithsi kanë mangësi, ose nuk performojnë mirë seksualisht. Jo përshka këtë që s'ka një orita, është mos bëjmë që s'din kur gjumë, po përshka këtë arogonës së tyne me u dëshmue që na je matë mirët e na bojmë mas shumë ty. Ka qenë një emision së përdi në televizion tjetër, ku ju mundu me i thuj ato mitet për shambull për madhësin e penisit. Shqiptarët e kam posë një mit që shqiptarët e kam penisit matë malë botë, po kjo nuk eksistan, është nuk qëndron prej matjive që jem bo, jo që s'jem të matë mirët atje, po jem dykon të të fundit me madhësin e penisit. Se më falë të kështë që të prej matjive që jem bo, ajon matë, në e kone, i kanë thirë shqiptari, o që si kur barcoj u kone Amerikanë, italiani shqiptari, a i kanë thirë dhe që shtonë për mi mata. Ashtu kër i thrasin, ka tre gjithë dele shqiptarit me i mata. O këtë vojnë matë jetë reale, shkencore, atër jenë të matë jetë reale, që si më kërkun. Në cilën pik jemi, në cilën numër, kush është i pare dhe kush është i fundit? Të partë jenë populata ose banorë të Amerikës Latine, na jenë adikun të fundi. Jem pak për para rrasës verdhë, ose japonezve, koreanëve, këtë, jem pak për para, ma mirë se ata jem. Për me kërë. Shumë desh ju ka po. Do me thamë, nuk do vjoni. Po përse, po dhe shë ki burë. Nuk e di që shë keni me dalë. Nuk e di. Dje, e që shë nuk... A ndrojnë teme në mami. A polim për budbol. Po, që ka boni Ronaldo, më ramë. Edhe pak të kjo pyqa, mësë me bo më një keshë besforti. Ja, e... E po ata një prezentim, një të bëjmë shkencor kështu, edhe tema ishte dhimbja seksuale. Edhe një për arsyve pse vajzat ose gratë kanë dhimbja seksuale, ishte edhe madhësia e penisit. Pra, nuk është shumë bërënsi sa është madhësia e madhë, se me qenë penisi shumë i madhë, shka këtë në dhimbje shpesher. Kështu që ato mitet edhe për juve, edhe për vajzat dhe gratë që kanë dëshirë. Penisi madhë është i mirë me opa në dukje, por në funksion shpeshere... Ne, o ne kësha ndrutim, shtash. A dim si shëshmi me pas limite? Në përgjësi kështo, kemi limit? Njerëzit përgjësi kanë qefë mësë me pas limite, edhe aty ku kofizime kanë dëshirë me i tekalu kofizimet. Besfar që me sigurit dhe të njëjtje të mëndu. Se dere tash ke mëndu njëjtë, ose si të mëndu që tash e shkërgjo. Je të mëndu këtë i shka tjetë. Une jo, une kryva pyrtje të njëja. Tash, une po dalë në mendje në
e Besfortit, a? Lugë është menje për momentin, që është për shohë. Është duke mua për menë, a thua e kom matë në herë mirë, mëse kom matë keqë. Ja, ja, më matë të e matrona, ja. E të zbutin pak për tërë. Hajde, pëndrujmë komplet. A e dini sa kushton një bilet e trenit relacionin pej Prishtinës e Anasjeltës? Pas euro? Mas i veçkallum të gjatësia, po shkojna me trendikur. Biletat e trenit në uqmimet në Kosovë nuk i disë, s'ka mu thume tre në Kosovë as njerë. Me pyt për shambull sa kushton prej Dortmundin, Hanover e disë, ta shë pagua ishtë 30 euro. Në Kosovë nuk ka mu thume tre. Kosovë 42 të kohë. Mirë. Besfar të se den? Ja. Bravo. Të kom thomë së që të pytje, se kemë shumë. Mirë, po mendoj që vish... Une po shkoj vish për thiri bashkëshurti në telefon, ti thamë qatë një altë heke për i shpis, ato qokolata heke, edhe ka qke rrugës pja blejto medikamente. Për shëndes. Nasku që pak, Valiria. Doktor, une të falenderej shumë, falimderit për kohën që gjete, falimderit për minutajën që ne i mundcove, këto momente shumë të bukrat mira që i kalumë, që i mësum një eksperiencë shumë të bukur, shumë të mirë, që diçka që vërtet është tabu që e the që dumi me ditë. Falënderit që nga tregove disa pjesë të eksperiencës, këtë kohës, punës, të krejtë, gjithë shka prej përvojës tone. Në shtabu duhet bëjë falënderoj juve për, mësë më thonë, guximin, po për kohën që e ndoni për me umarë me probleme shëndetit seksual. Ka atë shumë probleme, ka atë shumë nevojnë populatë, që nuk është të tepërt me u folë, ndoshtë ta pizdo mbronje, nga pak. Po, për fatë keq, edhe mediat, edhe njerëzit e kanë si, s'po du me thonë tabu, po hezitojnë me diskutu të tema që ndoshtë ta dikush përfitën nga një bisedet ti dhe nuk ka nevoj me shku me konsultu të mjeku se e merë në informatë që i duhet ati. Dhe qasja e medjave, qasja e televizionëve që dhe mos në sëqarim të problemeve të fushës e shëndetit seksual është shumë të më thonë, se falemderit juve. Falemderit shumë, doktor. Shpresoj mos tja tjera e fundit që vini në studion tonë, të vini për sëri. Në gjithë qef. Falemderit. Përshkojmë me një blok marketingu që të rikthejemi për sëri me mësafirët tonë special tjerë.